Në atmosferën e ish superbunkerit antiatomik, Bunk Art, trinet të paharrueshme muzik jazz që regjimi e ndalonte. Bunk Jazz. Mbrëmjen e parë, e premte më datë 20 maj, nga ora 20 deri në orën 22. Gjallbenjes Society vjen pran jush me Big Band. Mbrëmjen e dytë, 27 maj, Gjallbenjes Society vjen me Gent Rushi Quintet, nga ora 20 deri në orën 22. Dhe mbrëmjen e tretë, 3 qershor, vin pran jush me dy kuartete, Loris Quartet nga ora 20 deri në 21 dhe Gëzim Tivari Quartet nga ora 21 deri në orën 22. Bunk Jazz. Grupet do të performojnë nga repertori i tyre muzik jazz, swing, fusion të viteve 30-40, 50-60 dhe 70-80 të shekullit të kaluar. Bunk Jazz. Gërshëtimi i eksperiencës së muzikës me ekspozitat historike në bunkerin e regjimit komunist, i ndërtuar gjatë luftës së ftohtë, do të sillte te publiku një atmosferë të veçantë. Tingujt e muzikës jazz në vendin ekskluziv të elitës së regjimit të Enver Hoxhës. Tri të premtë të radhazi, 20 dhe 27 maj dhe 3 qershor në Bunk Art. Bunk Art ndodhet pranë teleferikut. Një autobus do të niset për në Bunk Jazz në orën 19, nga stacioni prapa Pallatit Kulturës. Për informacion apo prenotim, info@bunkart.al ose në ndishtë në faqen tonë në Facebook.